Mirë me pëdën, po me gurët e varezave pse? Nga Frok Çupi. Një gjë krijon përshtjellim nga sjelljet në Partinë Demokratike. Mirë se kryetari dhe njëherë u zgjodh në krye, po pse i duhej që të manipulonte votat? Edhe pa këtë akt të turpshëm, ai prap kryetar do të ishte. Një mijë përshtjellime krijojnë mungesa e principeve, peshore të munguara, vjedhjet dhe dhuna në Partinë Demokratike. Por prap bëhet pyetja. Pse? Pse të mos ishte sot Partia Demokratike një parti normale? Në fund të fundit, s'më peshon shumë pse humba në zgjedhje. Por pse PD-si rodhën 30.000 antar? Shtron dilemën një nga kandidatët për Ballbashës. Po, vërtet, pse PD i bën pislloqet kotë së koti? PD është si njeriu i vetëm, edhe bën si njeriu i vetëm. Me vese, me uri, me mashtrime. Ja çfarë bënte një njeri i vetëm shumë vite të shkuar. Të gjithë në qytet e njihnin për njëri të mirë. Megjithatë e shëtisnin nga qelia në qeli. Njëherë në 6 muaj, pse vodhi një bulon në fabrikë. Njëherë më 3 muaj, pse kishte marrë një copë drunga marangozi ku punonte. Më në fund, ku ta çoni në një vend ku nuk kishte çfarë merrte, e dërguan roje në varezat e qytetit. Varezat kishin lumin e vjosës poshtë dhe asgjë tjetër me vlerë nga ana tjetër. Por, edhe në vareza, njeriu i vetëm vitte diçka çdo ditë. Para se të linte punën, merrte një gur, e fuste në xhep dhe ikte. Ja kështu historia e individit me gurët e varezave. Po pse vallë Partia Demokratike sillet si në mes varezash? Kësaj herë për shembull, Partia Demokratike nuk ishte asnjë nevojë që të vitte zgjedhjet e veta, të monopolizonte listat e antarësisë me qëllim që të fitonte luli, as të bënte garë të pabarabartë, as kandidat sikur, as të shtonte artificialisht numrin e antarëve që votuan për kryetarin ekzistues, sepse luli ishte i fituar qysh prej fillimit. Kjo ishte paravendosur. Partia Demokratike manifeston vese kotë së koti, si të vjedhësh një send që nuk të vlen për asgjë. Sëmundja e Partisë Demokratike është shumë e thjeshtë dhe krejt njësoj si sëmundja e individit. Para disa vitesh, kryetari Partisë Demokratike Berisha kishte sjellë në foltoren e kuvendit akuzën kleptomani për kundërshtarët. Ja, kjo është sëmundja që ka sot vetë Partia Demokratike, por e ndarë në dy linja. Linja e parë është vjedhja për shkak të sëmundjes, ndërsa linja e dytë është vjedhja si kriminalitet në karrierë. E para, kleptomania, i ka shkaktuar Partisë Demokratike dhe vetkombit një humbje kohë e kotë, një sorollatje në dyert e burgjeve, do me thënë në dyert e pavlerës, dhe sot nuk mund të shërohet nga sëmundja. Po pyesin njerëzit, a duhet të ekzistojë më Partia Demokratike kur në fakt ka kohë që nuk ekziston? E keni vënë re se si partia e parë e demokracisë hakon e qytetarëve shqiptar duke mos pranuar zgjedhjet, del nga parlamenti e pastaj ankohet pse nuk isha aty, nuk merr pjesë në zgjedhje dhe pastaj thot pse nuk fitova. Lideri shet protestat e qytetarëve demokrat dhe me ato lek blen një vilë, e dy, e tre vila. Paguan qindra njerëz që shajnë dhe shpifin në rrjetet sociale. Vet lideri historik shpif si njëri nën mesatar. Ja kështu, kjo është sëmundja. Kjo është patologjia politike që pastaj e bën Partinë Demokratike që të vjedhë edhe xhepat e vet, votat e veta brenda për brenda. Linja e dytë është vjedhja si kriminalitet në karrierë. Këtu sendet, madje edhe lodrat e PD-s janë me vlerë dhe shumë të shtrenjta. PD vet shpiku vjedhjen e votave në Shqipëri për herë të parë. Kjo ndodhi në vitin 1996, kur fitoria e PD-s shënoi 101%, ndërsa opozita u gjakos në rrugë në sheshe. Krimi vetëm i 1996-s tani duket si një vesë i kondicionuar, por që partia nuk heq dot dorë. Ja si nuk heq dot dorë. Nuk ndahet dot nga konflikti, njësoj si ai individi që nuk heq dorë nga gurët e varrezës. Konflikti mes individëve dhe krahinave, veri, juge, Kosovë, UÇK, FARC, undez me fitila nga PD në vitet 1997, 1998 e gjithnjë, por kjo është kthyer në një çështje të madhe për stabilitetin në rajon, antiperëndimizmi. Tani PD ka hyrë në verborin antiperëndimore. Orientimi antiperëndimor i PD-s nisi që në vitin 1992, kur presidenti antarsoi vendin në lidhjen islamike, por sot konflikti me SBA-n është kthyer në sjellje kriminale. Vjedhja direkte. Edhe vjedhja e fondeve publike nisi herët derisa u kthye në pasurim familjar si Çaushesku dhe në rrezik për paqen. Qeveritë e PD-s e kanë shitur veten,
Si shenjtor, por duke futur duar të vlerat e më dhatë për bashkëta të kombit. PD mori vendime shtetërore në favor të vetes, jo në favor të kombit, privatizoi asete kombëtare për familjen, theu embargon e naftës e të armëve dhe përfitoi miliarda, ngriti skema piramidale dhe lau parat e pista. Kleptomania, akti vjedhjes së sendeve pa vlerë, solli aktin më të lartë kriminal të liderit kryesor, si minuesi demokracisë. Vjedhja e sendit të kot dhe vjedhjet kriminale shpesh marrin e japin mes veti.